Nëse në telefonin tuaj kanë bëritur të tila mesaje ku u kërkohet që të klikoni mbi linkun përkatës, ju nuk duhet ta bëni. Që pas shpërndarjes së databazës me të dhënat e shqiptarve, kohë të fundit të gjithë përdoruesit e rrjeteve sociale po bien prej e vjedhjes së të dhënave personale, me anë të mesajeve në rritin social Facebook apo në adresën e e-mailit apo e-mailit, qytetarve u vinë linqe të ndryshme. Por eksperti i IT-s, Gent Progni, thot se këto linqe nuk duhet të klikohen pasi përbëjnë rrezik për hakerimin e të dhënave. Njerëzit duhet të kenë shumë kujdes në mesazhet që marrin, të mos klikojnë asnjë URL. Klikimi URL-s i jep automatikisht akses në pajisje personave dhe nga ky akses në SMS-n që vjen nga e-Albania, ata mund të marrin kodin katërshifror dhe mund të logohen në të gjitha llogaritë e tyre personale. Më të rrezikuarit për të rënë prej këtyre sulmeve kibernetike janë grup moshat e mëdha. Sa më e vogël të jetë kultura e përdorimit të internetit, aq më sukses do ketë edhe hakeri. Kështu që mosha më e rrezikuar normalisht është mosha e syve, që kulturën e internetit e kanë shumë të vogël. Sipas ekspertit, institucionet duhet që të marrin masa që të dhënat e qytetarëve të jenë sa më të sigurta. Duhet një investim më i madh i zyres njësisë të në policinë e shtetit, duhet staf më i madh, duhet rroga më të mëdhaja, nuk është investuar sa duhet, drejtuesit mund të jenë shumë të aftë, po nëse nuk ke burimet njerëzore dhe burimet infrastrukturore, nuk e ketë pa mundur të kundërveprosh drejt hakerëve të tillë.